Tragjedia ndodhur në Kroaci pas tërmetit, autoritetet tregojnë shifrat e frikshme çfarë po ndodh në epiqendrën Petrinja, shkundet nga qindra tërmete. Kroacia filloi vitin e ri në vajtim pas tërmetit të madh me magnitud 6.4 të shkallës Richter mesditën e 29 dhjetorit. Autoritetet kroate ditën e sotme kanë dalë në përfundime të faktuara se epiqendra e tërmetit, qyteti Petrinja është goditur nga 28 dhjetori deri më sot me plot 374 tërmete. Deri më tani janë 7 viktima dhe 26 plagosur, teksa pamjet filmike nga Kroacia ishin të ngjashme me ato të Shqipërisë të nëntorit 2019. Petrinja nuk ishte i vetmi qytet që u godit, pasi në Sisak, Moslavina, u shkatruan pothuajse të gjitha shtëpitë, kurse nga lëkundjet janë prekur Zagrebi si dhe shtetet fqinj si Slovenia, Bosnia dhe Serbia.